Edhe njërë tjetër i Diba tha, Justin të rritë zonës, kale, ndërryrja është e sakt. Nga ana e Ngjie, fallo Ngjie, tjetër krosim. Kanë e parë pikërisht për Idi Bathën, ka marrë dhe shritin e kapitenit, është ai njeriu kryesor i kësaj skuadre. Është kaktuar një fall tashmë Werdi Mar nga Idi Bathës. Fakt për kërkon të trajneri me Melli që të shkon të pranë Bathës për para se topit krosoj Seferi. Edhe një tjetër Taulant Seferi, vjen kjo goditje, topi shkon në rjet, fantastik Taulant Seferi, 1-0. Zhblokohet rezultati, minuta e 10, realizon Taulant Seferi. Fantastika i gol Batha. Najdovski, Gjemfi. Simi drejt zonës, provon Seferi. Muçi sjell të krosim në zonë, topi devijohet edhe një tjetër provon Seferi. Pas tjetër tentativ, topi shkon në rjet, realizon Erion Hoxhallari, 2-0. 2-0, Erion Hoxhallari. Do të bëhet baba, bërtës i Tiranës. Një dedikim vërtet veçantë edhe ai për të gol të realizuar. Edhe një herë do të shohim pikërisht krosim të Muçit. Mbeti aty ky top në rrëmujë sipër, arriti të përfitoj. Erion Hoxhallari nuk e larguan siç duhet mbretësit e Skënderbeut. Shikoni se me sa lehtësi realizoi Hoxhallari. Tjetër dhuratë e lojtarëve të Skënderbeut. Taipi, dhëmë for, më të përfitoj pikërisht Seferi. Dhe këtë top shumë më mbrapa për Visar Bekajn. Vëmë for Daj Sinani. Sërish dëvëmë for Taipi. Zguro.
bëhet kjo rivenia ancore. Dvum for. Zguro topi dhën për Berishën. Taipi. Muçi. Toshevski, Torasa, edhe një tjetër Toshevski. Rën saktësisht Taipi, por jo. Ka faull. Të që skuadra e Tiranës nëse fiton sot, merr fitoren e dytë radhazi. Deshe e dytë për Orges Shein, e para për Migen Memelin. Topit është i Dibatha.